Da. Giulia! Giulia! E pa sa qenë të psu, mui? Mashallah. Maskero, shumë. Qenë të psu, ka vesh, qenë të psu, shumë. Në mune t'njo. Në ke fjell gjatë. Sa pare ka në gjur labi për ty? Albion! Albion! Po se erdi ku shame ne. Si në pak të qesë, në duta. Qesë, si në pak të Se e bërë, qësë? Se e bërë, qësë? Se e bërë, qësë? Një e kështë fota! Me të Suada! Suada mu! Da ta përqafoj! Në mjë po, da gruja da ta përqafoj! Masë ndërë fartë! Lolo, masë ndërë! Po si ke kërku, ke kriju ndjenja për egresirën e vjene po zhluar, më lloj. Nga gjatë, puthi ishte... A di egresirën që ke shku, ke kërku dërën e rinejas në Prishtinë? Po nuk kam miku kërkoj dorën e mërtu në artakture, do vje këtu. Doli rinejasa... Ore, doli në pritën e rëmdimune, si mund t'ishte përshemë në dorëa këtu, si mund t'ishte Albiosi këtu, si mund t'ishte këto tje që janë këtje e Kosovë, që s'kishe me qëndia. Po e në. Po e në. Ka fej sonë të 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 të. Jo, dhe ty... Jo, se të gjenjë në të tjërë mërë. Igu e në parë këtë dhoma, e ardi uftof. Igu e në dytë këtë dhoma, e sa shbetë mos e bërë që e në parë. Prapë një në gjë uftof. A të falë bëdali ishe, të falë bëdali. A shërë vërtira. Ljurën është e madhe bjurë ati vesha ba. Po, pra po. Ljurën se komanda në stja. Në banën me të kushën, pra në telën të anë kemi anë bërë në buzë. Në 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 të iru për njëka, na më se hëllë që të nëshë. E kam lënë. Këmë gjithë shpi unë a papore. Pa lekë a verë. Po, po, ti. Ti po se va. Dëshme të botë keshë. Pa lekë a verë, shpi unë a pa lekë. Smirin, ne kanë smirin kajsh. Usë tjetët, pa urdër për smirin. Jo, bre. Ajde, për të shumë në shumë rejnë. Ajde, ja për rritin. Shva pra urdën se t'i gjohë. Shumë shumë i tash, në falë. Shumë falë, falë. Shumë të më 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 falë. Shumë të A këtë të rrëmë tërë? 500 milion herë. 500 milion herë, a veni që e ka pojëm kalbën me ty. Hajë marë, po pojëmi. Unë e pyta, u lidhe me jenën të po. Po të ku, ma së të rrëmë. Unë e haqët për shmoni, qërë? E, po t'i këtu e ahut vedhë, në? Familja Emit. Përshëndetje njëherë, shpesoj që t'ili gjithë mirë. Shpesoj që këto festa t'u këtë dhënë shëndoshe mirë. Edhe juroj që viti 2023 këtë lënë gjithë problemet të anësh, gjithë qëtësimet. Edhe tjetë këtë vit 2024, sa më i shëndetshëm, sa më sukses,
me shëndet të plot, me lumturi, me harmoni, me begatje. Dua vetëm t'ju uroj më të mira, gëzuar vitin e ri, familjarisht, këtë vajzë kam këtu, edhe ditë them që bitë gjitha keni një vajzë mrekullueshme, një vajzë që dy herë nuk bën më nona, edhe do t'a respektoj, bitë gjitha do t'a du gjithje dhe stime. Edhe tani normalisht shqetësime, vogla, mërzitje me njëri tjetrin, i ka çdo çift. Vetëm di them që një fjetë toku nuk do t'i prehet, kurrë për jetë. Do ta mbaj ashtu siç ka hije një vajzë, siç e keni mbajtur ju. Ndoshta unë s'mund ta mbaj më mirë siç e keni mbajtur ju, por unë do jap shpirtin tim, se zemra në shpak. Prandaj do t'ju uroj edhe një herë gëzuar vitin e ri. Të kaloni një natë sa më të bukur. Na falni se nuk jemi prezant me ju. Ju duam shumë, na dhe ju përqafim nga lërë. Shëpës shëmë ju po sofu. Tani, i mbrëmat gjithve... Sonja po qërë! Po, unë që jemi Plevis Qelaj dhe duat të ndaj një mesaj me ju. Për të gjithë sportistët dhe njerëzit që gjejnë vetën të kunë. Bedo! Unë kam lindur në qytetin tim të Vlorës, në moshën 12 vjeçare zbulova talentin tim, në të cilin edhe sot e kësaj dite e dashuroj, atë të boksit, çdo dit e ushtroj këtë sport me gjithë pasion dhe pse nuk kisha kushte për të mbajtur dietat që i duheshi një sportisti dhe u shpalla kampion në boks. Desha t'u bëj që mos të ndale një asnjëherë për të realizuar ëndrën, edhe pse më kanë thënë të larguesha në vendi, por nuk qëndrova me shpresën se ky vend do bësh si Shqipëria. Dhe sot edhe syt nga kampiona dhe legjenda si unë, që duen për kraur që të përfaqësojmë Shqipërinë me dinitet. Zgjodha natën e vitit të ri për t'i kujtuar gjithë ato net festash ku tryeza e familjes time ka qenë bosh. Qena, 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 qena. Gianluigi, Gianluigi? Je ma e mira, të dua shumë. Kapo me sash, kapo! Të duaj shumë! Lola ka artë me sash nga Goca, ose nga Klajdi. Të ndesë mami për qërë. Lola të dua. Ju do mami shumë. Parë për këthe Shqipë, se ka italishtë. Po i të lëzoj. Je ma e mira të pres me fitore Lola. Të që është një me. Mami ju do shu. Jam për ju këtu. Mendove se e mbyllë etapën këtu, po nuk e ke mbyllur akoma. E para e punës, Lola nuk bën ashtu kur vjen mesazhi. Si bën Lola? Po Lola kur vjen mesazhi, e kërcen gjithë skenën, e merr një skenën kështu, dhe pastaj shkon ke po te kamera. Megjithatë, jemi të veshur bukur. Neve di të them që të urojmë 2024-ën lart e më lart, si një menaxher mrekullueshëm që je. Që ke parë çdo lloj artisti, kështu që një përshëndetje për një urim për teleshikuesit tonë, të It's My Homit. Gëzuar 2024 të gjithëve. Kudo që jeni. Një mesazh tamam si menaxher. Gëzuar 2024 të gjithëve, miu pafshim. Mund të ulesh Emilian, faleminderit. Personi që do vi tash në këto momente, është i dashuruar. Në të nga shumë i për Zotën, për në lëndoni. Na ka deklaruar gjërat të fuqishme që
nëse dikush i kthen mesazh, do lej shtëpinë. Edhe këtë ka deklaruar, e keni ndigjuar ju apo jo? Kush mund të jetë? Besoj se po. Po jetë. Shergjiu më i madh i shtëpisë. Po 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 po. Kunjaxhiu më i madh i shtëpisë. Intrigaxhiu më i madh i shtëpisë. Ai që e sjell shtëpinë. Çerap. Zonja dhe zotrin, Kenefi! E ti momenti unë dërova shkollë nga i shkollë private në një shtetërore që familia ime të kursente para. Nga një klasë me 10 vetë shkova në një klasë ku isha veti 40, dhe u afeksionova ai shumë pas shoqërisë sa që fillova të bia nga mësimet. Primare për mua nuk ishte më të isha i pari në mësime, por të isha i pari që lija orët e mësimit dhe i pari që ulça pranë kafenesë shkollës. Deri në vit parë gjimnaz kisha po të njëjtën rutinë duke konsumuar dhe duke bredhur gjithë ditën me shoqëri ku dhe harrova që kisha një familje që kishte investuar ke unë dhe sidomos një vllah dhe një motër më të vogël që familja ime po i rriste me sakrificë dhe ku unë mund t'i ndihmoja. Që pata ata më dërguar në Amerikë, në New York. Mbas një periudhe disa mëjore, atje u ktheva në Shqipëri, ku mbarova bachelorin për juridik me rezultatet të shkëlqyera. I bëj thirrje gjithë të rinjve shqiptar, që ndroni pranë familjes, investoni kohë dhe durim ka arsimimi, mos ndikoni me shoqëri të keqe, mos shpenzoni para për të shkuar në Londër nëpër shtëpia dhe barit, sepse ato lek do ja haj burgu. Mos shkon. Gjithashtu dua t'i uroj Albionës gëzuar këtë vit të ri, edhe pse larg meje, po e kam shumë vështirë, po tashmë për mua ka rëndësi. Thjesht e lumtur. Se ke vuajtur shumë këtë jetë dhe i lutëm Zotit të jesh pranë familjes tate. Ditën e ri ty edhe gjithë banorëve. Ue! Në të Ui, me rëp shpi e zonja sajtërë. Ue! Ue! Lëdi! Surpriza! Ua! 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 Ky vit shpresoj të na sjellë vetëm lumturi e dashni, shmurime për më të dashurit e zemrave tona. Ky vit më zuri për herë të parë me kaq shumë njerëz afër vetes, pas kaq shumë vitev larg familjes. Viti 2024, qoftë viti i realizimit të ndrave tona, një përshëndetje shkon për të gjithë ata që na ndjekin dhe shkon një faleminderit për Valonin dhe Antigonën. Nora, faleminderit për mesazhin tënd. Faleminderit për mesazhin tënd. Hajde ke vis. Emocione po më po më. Një përshëndetje ngrohtë mes Kevisit edhe Lorës. Edhe unë dukur. Faqet kam mërzitu dy herë, po së mërzit ma. Kam falë për e një. O, një kërkim falje në këtë emision! Më në fund, më në fund, më në fund! Dashurive pa kufi! Dashurit duhet në vitë 2024 me plot dashurim më të madhe. Dhe pse në na mungojnë familjarët tanë, po jemi të gjithë një familje, se cili e copëzën e vetë. Sa për atë nuk e mohoj, se sa puzje ka marrë nga banorët këtu, nuk i ka marrë për gjithë jetën. Edhe kisha lavën ke familja ime, të zemrës time, e përsëris dhe njerës mund të rikëtu gjithë natën të përsëris e emrët e tyre, Klajdi, Gjohana, Gjanluka, Davide, Fardises, komplet grupit, regjia, sepse janë njerës të mrekullushëm, e kam thonë dhe e them gjithmonë, unë nuk e prisja gjithë këtë mirësi, gjithë këtë mirësjelje, gjithë këtë, si ta shpjegoj me fjallë, nuk i gjejtë të fjallët, janë njerës të mrekullushëm. Atëherë, gëzuar dhe njëherë të gjithë shqiptarë në mbam botës, gëzuar. Edhe ti Lola, gëzuar dhe faleminderit shumë që ishe pjesë e emisionit tonë të përbashkët tuaj dhe Kevisi. Faleminderit shumë. Gëzuar edhe për shumë vjet. Ju është personi që di më shumë gjuhë në këtë shtëpi, edhe pse nuk e kuptojmë. Zonja dhe zotrin, Albiosi! Albiosi ka këngë, gjuhë.
Përshëndetje, faleminderit shumë për ftesën e emisionit. Në radhë parë do t'i përshëndes gjithë publikin që po na shikon, urim e festa e vitit të ri familjes time dhe gjithë familjarëve këtu. Shajurie, shukarie, ma perurde, palamante, ma perurde, palamante, qaje, halam te kala, qa shukarie, mo gjigina, qa shukarie ti. Le, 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 Një përmëndetje shumë e vogël. Unë jam Gjesi dhe dua të ndaj një mesaj me anë të historisë time për gjithë femrat e ndara dhe të dhunuara. Nëntë muaj në basi unë linda dhe erda njët, prindrit e mi unë danë, bas ndarjes e tyre baba im, i cili ishte mbështetja ime më madhe. Kur isha 19 vjeqe, unë martova, vazhdoj me trimëri. Jepi Gjesi! Këtë më shkoj da. Nga që zgjodhe një një... Një njëri që për mua këthyre në një... Për një kohë të gjatë dhe të duroja shke mos. Mos heshtni, kam zgjedhur të hesht për hirtë të fëmijëve të mi që ato të mos rritërshin si kur unë pa baba. Deri sa një ditë, Zoti me dha forës dhe nuk mund të heshtja mua. Ndarja për mua është shumë e vështirë, sepse me duhej të bëja dhe burrin edhe gruan, dhe shumë për herë për fëmijët e mi kam fjetur pa ngërën, sepse nuk kisha çfarë t'u jepja. Farvëllai tim që më dha mbështetje më të madhe, shumë herë kam dalë prej situatave, sepse mbante me kushte ekonomike. Katër persona dhe veten e tij pesh. Shpesh herë për t'i dhënë fund kësaj mizerie jam larguar jashtë shtetit vetëm për të mbledhur forcat e mia si nën për t'i dhënë fund këtyre kushteve ekstremisht të këqija. Nuk ishte as pak të lehtë për mua që të largohesha mes Evropës, duke lënë fëmijët pas vetëm në Shqipëri, në shoqërinë e nënës time. Femrat që gjejnë veten tek unë, hidheni këtë mentalitet të prapambetur edhe luftoni për veten dhe për fëmijët tuaj. Bravo! Bravo Gjesi! Ja, ja, ti s'ma ide do të mua ta shumë. Dupo. Ata që dhjën duhet. Edhe një përshëndetje kisha speciale për Loli Lokën, Suadën edhe Grekun që erdhën këtu ta festojnë me ne. Bravo! Gjithë nënat që janë të ndara dhe që kalon vështirësi në jetë, që tregohen burrë edhe grua vetë, faleminderit shumë që je një luftarake për fëmijët e tu, faleminderit shumë për nënat që janë si puna jote. Një duar të kitje për Gjesin, po shumë të madhe. Faleminderit shumë. Mirëmbrëma gjithëve, mirëmbrëma dhe publikut që na ndjek nga shtëpia. Atëherë, kjo ka qenë një eksperiencë shumë e fortë jetës time. Unë kam luftu gjithmonë jetën time, s'kam pas jetën aq të thjeshtë, si që dini. Ka qenë një eksperiencë shumë e bukur, po edhe shumë e vështirë. Por nga ana tjetër jam e lumtur sepse harrita në majat e suksesit tim, në karrierën time që kam jashtë, kështu që jam shumë e lumtur. Nuk kam inat personal me askënd, por prap disa fjalë, besoj se nuk harron, loja është lojë, por prap kemi atë limitin njerëzor. Harrore. Ju uroj gjithë ditë sa më të mbarë. Unë erdha këtu edhe për lekët, që shoh kush nuk i do lekët sot, por erdha edhe për të pajtuar me familjen time. Akoma sot për fat keq nuk kam arritur në atë gjë. Edhe ishadha me një burr. Ishadha burri! Burri për Suadën, ku është burri? Burri për Suadën. Akoma se kam gjetur, kështu që ishadha do vi dita ime. Suada, unë të uroj me shpirt sukseset tua gjatë 2024-s, arrit shmajat, unë gëzojmë shumë që ndave vitin e rime ne. A, i infiltruari. Nuk bëri të qëram gjithë kohës. A, po tërë pozitivitet kërë. Gjithmun. Duke u quajtur lojtar, po na ishte një infiltruar. Një mashtrus.
një lojtar, unë e quaj, për veten tim, me mendimi tjerëve është... Nuk o, Emiliano! Pushoni sepse po fletë prezentusi, a Emiliano? Nuk no. Aktori! Aktor po, për lojtar jo. Qa është e tepër, është e tepër? Qa është e tepër, është e tepër? Qfar do thuash për... Këta bukuroshat gjurmusat më të mdhenjë? Qa me dhonë, se s'po du me zxotë shumë. Sam jen... shumë kritika, mos jepni kështu sheqer, ka se bëllë e mërë. Jo, se vjet data një fillon lufta pastaj. Ja, sinqeresht një shumë të mirë, i du fort. Pa tjetër që ndikuhen mesajët, për dhët, që shka thonë edhe antikuhen në prajmin e fundit që ka mundësi që ndikush me qëllimi që i qenë ato mesajët që mi dekoncentru këta lojtarë këtë. Që që unë ja kësha, ju kësha thonë se që, që mësë mi marë shumë parasysh, a kuptën. Se ka pas banor ma herë këtu që ka marë shumë mesajë në sezonë e dytë. Si kur fatë mire këtë këtë rast që merë shumë mesajë. Po, u dole e katër ta, a kuptën? Që që nuk është... Lërë që... Edhe më ndjek, ndjek 20 veta, jo, edhe më ndjek, ku që ka për... Ja, kam nëllë sim. Pa më... Se më s'ke shku veta, pa të shku e topa, më s'ke ullë kokën. I që shumë, unë se kam blok si puna jote, i thashun. Ja, për emisioni! Qa tha? Për përgjigja. A të kështu bëmë të kupi, moj? Morë të të kom dhe ty. Bëmë kështu të kupi? E, jo, ja, ju du fort. Kupi. Du fort. Unë e ditin e ri me ju. U Emiliano! A shëfnija shtrajnë? Balboro, si marrë mua, Balboro. Se kam, unë e ka gjesë, edhe gjesë, që shparë. E ri për shumë vite, qoftë këj vit i lumtur, me gjithë ne. Ju uroj dhe familjes të Klevisit gëzuar një vit i mbar. Bravo! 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 Ju uroj dhe qersisë mbytor të Albionës gëzuar vitin e ri dhe inshallah bashkë. Bravo! Albiona! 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 Ju uroj të gjithë familjeve tona këtu gëzuar një vit i mbar dhe sa më shumë begati dhe lumturi. O ti të rrit zotë vajzë dukat. O vajzë prali, ishala martohesh me Klevisin, se sinqerisht deri diku, deri një 1% të vogël e ndjej veten si ai që kam qenë në sezon 2. Ai kurs do të drejtohet për ty se vajzë çelibar. Ju rrit zoti. Inshallah me një tardhë të dy së bashku me një lidhje afatgjash. Gjo këtu. Po shpirti gjyshi për mund t'i je fantazëm këtë shtëpi. Që nesër e tutje. Ka, shik tash i më zhduk. Ciao. Pratë se keqe. Ciao, Roc. Fatmiri ma ka thënë mua. Nuk e di më përpara. Kush ta ka thënë ty? Unë di. Mos. Ti ma ka thënë, jo ja të di, jo të di. Mos fol kot. Jesu. Pusho. Pusho. Se janë video. Je shu ke hongër, e di vetë shu ke hongër, shu ke hongër. Bol, s'fol bol, kot. Bol, mylle. A, ashtu. Fol ato shu ke e thonë. Shu ke e thonë, kur je, fol. Fol, mos folur me... Pashmiri, për të hapur, si mua vetë, mori mirën, te do ma e kushe, e ju ta... Qa ke thënë ti te do ma gjumë, se shu e kushojnë. Po, pra, të fenë unë të kondori, kemi që duke ju të do më të kushe. Që ti, Elina, si ke këto sytë kur shikon Fatmirit, kur ke përqim? Po, diçka të ti. Ashtu, bravo. Fatmiri e ka thënë më përpara, po së mbarë në tja. Jo, diçka ka thënë, ta mund se shë ka thënë. Ta mund se shë ka thënë. Ka thënë, Angelina ta shohet të natën, kur jem gjumë dhe ta shohet e të shefë shështo tha, ullë dhe jorgoni më nësishtë të me të poti. Pa, mëse ti e ke parë dhe ti ke mbuluar kokën me jorgani. Pa, shëzotën, shështo ka thënë. Elina, e hape ti si muhabet, o vojtë, a hape ti si muhabet. Po pra unë e hape. Unë prajmë kam thënë këto fjallë, ta shi në gjëse ti zdo me kuptu, unë nuk kuptuar problemi jo. Se kjo dhe me luj me ty e të luj e mu në ko. Kjo vetëm ka marrë vëmendjen të eme për me hecë në luj. Ka hecë bravo i qo. Njështë një shuap, një minut, letë fërë. Unë kam thënë tre fjallë. Qëse e ke kuptu muhabetin. Kam thënë vjek jesh pra robin tem që kam atje në gjok të budon. Nuk e kam thënë unë këtë muhabet. Nuk e kam thënë unë këtë muhabet. Kjo, shkoni i beson fjallëve të mirë, që ja thot të janë tjetri, dhe thot e ka thënë po. Që ka qenë ti dhe mira, ja ke të reguar si muhabet, biles. Bravo. Kjo ta një, që shama, i thot të janë i ty mirë. U ty të bjen kesh për ata jashtë, i thot të janë, i thot të janë, i thot të janë, o grek, i thot të janë, i thot të janë, i thot të janë, edhe del kësho muhabeti, kjo tani,
Kjo vajz, kjo femen, ta thang, un para dal për i shpis, se zem me Fatmir Tuz. Kjo do si kur kjo pja zgjum një burit martum. Edhe plus, u parmen, ky thej kje, aty e ka knu, apë din, që aty ti e ke bu përlëk. Kjo për intriga. Ço bollo. Ja vërtetë. Ja vërtetë. Ti s'i bëlloj apo? Jo, jo, është vërtet. Ti s'e vërtet. Po do të bëj më vonë. Ti ka kënduar. Po të më thon kë ja ka gjuajt. O vëlla, dorën e kam pa, të dy që kanë kapën të përdorën. Mfal, të kapemi këtë dorë. Ky muhabet ka lind kur Miri ishte në stres. Dasa do flas dhe unë se më alan gjithë. Sa i Miri ishte në stres, erdhi u mshtet afër meje se do të Muhabet. Zoti Fatmir Tuzi. Prit, po le të folem. O burr, le të folem. Po ju s'ka po di. Jo, sa më vi. Sa le të folem. Okej, pse duhet vi këtu do? Okej, lol, pse duhet vi? Zot na rrota. Pse duhet vi Fatmir Tuzi? Kuror? Po flas me kë? Kuror mesazh aty. Ah, mirë kanë këta. Se kuror me grekun e ka kap dorën. Po. Me deri bjem vulti. Po e kam parë unë. Stu mbase. E kam parë unë. Gjëri se kam dogre, po, e di pëse u ashtu kjo situatë? Ja, ma dy në mes kështë. Po, e di që ta ka dora se shine për... Po, e di se nuk ta mu... Po, ka shtënguar, ja ke shtënguar. O, vlo, nuk ta ku mu hu. O, sta mu, hajk, se që ashtu u konë. Ajo, më duke të te për të mu. Pse, a ki di shka ashtu? Jo, se kam gjë, po, më duke të te për të mu. Për shka a ki? Për shka a ki? Për shka musafirune? Po. O, zot një, na ta spegoha njere, dy herë, tri herë. Ta kallzo. Ti po them mos imbas. Jo, simbas, jo, kadal. Shikoj, diçka. Ishpak kadal se mua, ishpak. Ha, që mos ta haroj. Ishpak. Unë të thashë më herët ta çarova prap. Kur e morën këtu kjo, ju kish tremë. Nuk mos fol. Kish tremë. Legjend. Ishpak. Po morën vesh, klevis. Po. Ta çarova aty për ta çarëj edhe për ditën e herët. Po. Kështu tamam si ha vesh, si shok. Zdej ti më nejt. Se kish tremë atë Cecile, apo din të kemë dal. Fol, unë fol. Antigona, full Angelo, po, edhe, unë ja ku njësë, ja ku të i shpiku, unë ku jëmë kanë, në cepë të ushka të ru, ku që kjo emision, ka ra dhe një më gritë. A pëtin, qështë që, e ka konë qështë? Tu i kalëzu prej... Unë s'ka besim, Allah, qa, unë se me këti, Allah. Po, o, ti besëndash, nështë se kam interesën. Unë e për 24 orë me kërkës lidhna. A ki truti? Po kush është ai dashur që do më lindë mua këtu mren? Po 24 orë unë me kërkon një lidhje. Edhe duke marrë vesh që ti më do. Afër trurit. Ti do e lihet dashurën tënde? Hama. Zesh sa kam interesuar bish ti kallzoj. Sa ka provoj. Ti fash krevis çelës krevat. Ajo mos i ka shpis për fanatik se çfarë thotë jam e lidhur. Por ti çfarë mashum ty të brengosë se ato vllo. Ja isponia. Po kur të kam me kjo ka skena. E, o gre. O gre. Kjo ka të vërteta. Po çfarë do të thonë? Arsia pse ndaj shtrati do të bëhet vetë natë. Ja, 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 e o djali, djali. Arsia pse ndaj shtrati, o kan. Arsia pse ndaj shtrati na se ti ke nevojë për ta. Sa janë në hijet tone? A janë në hijet tone? Ai nuk e hap syet sa në hijet tone. A janë në hijet tone? Jo nuk kam gabim hiç. Jam gabim hiç. Nuk kam gabim hiç. Përderisa unë do më bë. Sepse përveç në biçelës as nuk jam. Unë kam shef atë femër. Nuk po e marr vesh. Ai di vetë, sa i vaj. I thash ti vetë visin jam i pas. Mos vaj jam ndër ashtë moment që erdhi greku kjo në çdo vend që ishte greku vend edhe kjo sonde. Bro. O vla, po se ke fajt ti se do të ajo jeri jam e lidhur, jes jam e lidhur. O dhe po se e lidhur ka për qipë njëri tjetër në njëhen. Se ke ti fajt me plako, se kjo për diri sa rene duhet me provoku këtë me plako, me janë zjerë rene në akatë vërtet ajo. Hoj, zhut, jo e re buft, hoj, zhut, jo e re. Kaq o vla, shumë e qartë. Gjani këto. Për diri sa kjo rene duhet me provoku, a rene as rene. Se s'paj morin vesh, a është e lidhur ajo. Se me provoku. Se rene, se thot jere një me lidhur. Se ti me provoku, vlo. Ne ta provokoj veti zoti punë. Se s'paj morin vesh, a e lidhur. Ne ta provokoj zotë një. Po e more përgjigje ka dit që ta kam thënë që nuk jam e lidhur. O ke. Unë tre dit e kam thënë ati që jam e lidhur. Kam qef unë, vlo. A ke shef unë, vlo. Ka thotë filoni fishtikim. Po që ti jesh nga frinera. A ja ka shi zotit im lidhe me këto lidhe për provokim. Më dha mendje. Jo, por vetëm ti më shumë i zotë unë. Tin çse, shaje zotë ti. Shumë i zotë. Tin çse je zotë. Vallaj, çfarë femësh e kam dash këtë dhe kam arrit po e morr. Çse je zotë, ban për veti që ta sigurt. Jo, jo, leni të s'kam më notë. Kur kam rrit po. Po më thon pra se kur ngjem. Kur? Kur? Se kush flora më si tu. Nuk të besoj as lloj shumë gjithë në shtëpi. Si tu fol me Lolën, kush do të besoj? Jo, jo, më hedh mjeku tash ikë këtu. Jo, jo, mjeku e të ul ti. Jo, jo, kur kam rrit. Nuk ti fol me Lolën. Kur kam rrit. Kush do të shkon? Sekond. Jo, jo, mos. Se do merë me Florën dhe Mirën, me Fatmirën,
dhe me tezën 4 dhe pandjosin 5. Me thonë me të 5 të bravo. Ka që më refinë. Si që jam arë.